Jemi rithyrë në studio, do të shkojmë në Shkodër, ku pak çast më parë ka ndodhur një plagosje në këtë qytet. Ngjarja raportohet të kenë ndodhur në lagjen Ruth, por për më shumë detaje do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Teodor Gjerga, i cili ndodhet në vendin e ngjarjes. Teodor, përshëndetje. Cilat janë detajet nga kjo ngjarje? Përshëndetje. Atëherë, Smeralda, vetëm pak minuta më parë, duhet të thënë që një plagosje ka ndodhur në qytetin e Shkodrës, pikërisht në lavazhin pas kavë të mi, ku i plagosur ka mbetur njëri rreth 37 vjeç, punonjës i lavazhit pas kavë të mi, konkretisht shtetasi Artan Bobne, i cili ishte gjatë poshtonte punën e tij pranë lavazhit pranë kavë të mi dhe dyshohet që për arsye të dobta është konfliktuar me një tjetër shtetas i cili kishte makinën duke u larë pranë këti lavazhi dhe përpasoj këj fundit rreth 65 vjeç ka qëlluar me thik në krah dhe në pjesën e qafës duke shkaktuar dëmtime shtetasit Artan Bobne, i cili është transportuar në spitalin rajonal të Shkodrës dhe ndohet në kujdesin e mjekve, por raportohet që është jashtë rrezikut për jetën. Kërën pamjet që vinë pikërisht nga vendi ngjarjes në lagjen Rus në qytetin e Shkodrës, ku si shihet në vend ngjarje kanë mbetur disa shenja nga përleshja mes dy personave, ku duhet të në vendngjarje ka mbetur ende thika me të cilën është kryer kjo plagosje, si shihet në pamjet live në Euronews Albania në këto momente, ndërsa ndodhet edhe kapela të cilën mbante autori i dyshuar i kësaj ngjarje, i cili duhet të që është arrestuar nga policia dhe po merret në pyetje për të zbardhur më shumë rreth detaje rreth kësaj ngjarje. Ajo që vlen të theksohet është i plagosur është në gjendje të qëndrueshme shëndetësore dhe nuk është në rrezik për jetën, ndërsa policia ndodhet në vend ngjarje dhe po bën të mundur krerjen e gjithë zonës dhe sekuestrimin edhe të kamerave të sigurisë për të zbardhur më shumë rreth dinamikës së kësaj ngjarje dhe dokumentimin e plot të saj. E kuptoj. Mirë, faleminderit Teodor për këto informacione.